Kreu i Partisë Demokratike Shqiptare në Maqedoni Mendu Thaçi rezulton të jetë mes politikanëve më të përgjuar nga shërbimet sekrete në vend. Kjo është bërë ditur në një konferencë për shtyp të prokurorisë speciale. Prokuroria Lenče Ristovska deklaroi se Thaçi është përgjuar të paktën për 1257 ditë në dy numrat e tij të telefonit. Pasti vjen lideri tjetër i shqiptarëve të Maqedonisë, kreu i BTI-s Ali Ahmeti, i cili është ndjekur për 1205 ditë. Përsa i përket zyrtarëve apo ish zyrtarëve të qeverisë, rezulton se ish kryeministri dhe kreu aktual i VMRO-DPMN-s Nikola Gruevski nuk ka qenë në përgjim për asnjë ditë të vetme. Mes të përgjuarve rezulton të jetë zëvendës kryeministri për marrëveshjen e Ohrit Musa Xhaferi me 1658 ditë, ndërsa ish ministri transporteve Milia Janakijevski ka qëndruar nën përgjim për të paktën 2000 ditë. Në anën tjetër, lideri i opozitës, i njohur vetë si përgjues për të ashtuquajturat bombat e Zajevit, ka qenë vetë nën përgjim për 1150 ditë.